miq të News 24 dhe mirë se erdhët këtë të diel në programi Sport News Plus. Kemi shumë për të diskutuar këtë mbrëmje, duke nisur dhe analizuar të gjitha takimet e luajtura të vlefshme për javën e 19 të Superligës. Zyrtarisht jemi në fazën e tretë, duke që gjërat po bëhen disi më të nxehta në kampionatin shqiptar, duke nisur edhe nga shumë takime të cilat janë polemizuar dhe janë vendosur në qendër arbitrat. Gjithsesi për këto dhe shumë të tjera do të flasim mbrëmjen e sotme me një panel të ftuarish. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio Erion Xhafa, zëvendës trajneri Tiranës, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Bruno Dita, kapiteni i Skënderbeut, mirëmbrëma, mirë se erdhe Dita. Dhe s'mund të mungoj prezenca e përhershme Orges Shejt, mirëmbrëma, mirë se erdhe, dhe Klevis Dalipi. Do të hedhim një sy me një herë tabelës së rezultateve që ka prodhuar java e 19. Skënderbeu ka fituar me Flamurtarin me rezultatin 1-0, Vllaznia Laçi barazim 0-0, Tirana ka fituar thellë ndaj luftëtarët me rezultatin 5-1, Teuta ka fituar me rezultatin 1-0 ndaj Bylis dhe Kukësi Partizani 1-0, ndeshje luajtur ditën e sotme dhe për nga rëndësia një nga ndeshjet më të rëndësishme të kampionatit. Shohim edhe tabelën e klasifikimit. Kukësi nuk ka ndërmend që ta lëshoj Kreun duke u renditur i pari me 35 pikë, ndjekur nga Tirana në vendin e dytë me 34 pikë, Teuta qëndron e pozicionuar në vendin e tretë me 31 pikë, ndjekur nga Bylisi i vendit të 4 me 30 pikë. Kemi Laçin në vend të 5, Partizani në vend të 6, Vllaznin në vend të 7 dhe tabela e klasifikimit mbyllet me Skënderbeun, luftëtarin dhe Flamurtarin që në këto 19 javë kampionat ka grumbulluar vetëm 6 pikë. Do të kemi mundësinë për diskutuar që në fillim e thash një nga ndeshjet më të rëndësishme të kampionatit që ndoshta shihet dhe si test force, duke qenë se dhe skuadra e Kukësit dhe Partizanit shihen si pretendente për titullin kampion, ndërkohë që regjia do të na ofrojë dhe pamjet e luajtura në Air Albania Stadium. Do të kemi mundësinë që të komentojmë këtu në studio dhe nis me ty Shehi direkt në sulm. Kjo ndeshje, ky takim pra ndërmjet Kukësit dhe Partizanit, mos ndoshta ishte testi i forcës që i duhet për të konfirmuar faktin që Kukësi është pretendenti kryesor për titullin kampion dhe Partizani tani ka më pak shanse, apo është ende herët që ta përcaktojmë kështu? Jo, patjetër që është test force, sepse javët sa vine po i kalojnë gjysmët dhe përballja midis dy rivalëve direkt është shumë e rëndësishme. Unë mendoj që Kukësi pa i hyrë pak anë tekniko-taktike, se besoj se do të hym pak më vonë, besoj se Kukësi ka bërë një hap shumë të rëndësishëm, duke mbajtur dhe duke thelluar distancën me një ekip që ata vetë dhe edhe gjithë opinioni është kampion e fuqie, si ekipin pretendent, duke çuar distancën në 8 pikë dhe është një diferencë e konsiderueshme për vazhdimin e kampionatit. Kristele Bazaj, Dalipi ishte dhe njeriu i ndeshjes, ai që vendosi rezultatin 1-0 dhe vulosi fitoren e Kukësianëve. Një gol shumë i diskutuar në fakt, që ne do të kemi mundësinë që ta prezantojmë si moviol. Si e pe këtë takim? Ndan të njëjtin mendim që tani më shumë gjasat janë që Kukësi ta ketë konfirmuar veten si skuadra për të mundur? Kjo përballje ne do kemi kohë ta analizojmë edhe taktikisht, por mendoj që i fituar doli Kukësi në këtë rast në një duel edhe mes trajnerës, sepse merr super vlera shpëtim duro, duke bërë një krahasim të raporteve nëse Sormani ka aftësi apo ka gjitha pamjet e mundshme për ta njohur se si luan Kukësi. Shkalla e vështirësisë ishte te Kukësi, sepse në këtë rast trajneri duro nuk e njeh fare se si mund të luajë Partizani, është shumë pak për ta kuptuar, sepse luajti me një sistem tjetër nga ajo që luajti me Skënderbeun Korç, pra luajti në Rom sot. Unë mendoj që merr super vlera, duke qenë se shkalla e vështirësisë ishte trajneri duro. Dhe duke ardhur nga ato takime zhgënjyese, ky është një fitore morali dhe aq më tepër, siç e tha dhe ju, që në këto ndeshje të tilla duhet të bëjnë diferencën lojtarët të cilët marrin përsipër barën e skuadrës, edhe siç e bëri dhe sot shumë më së miri Abaze. Jo në një rast, por në shumë raste, sepse u spostua edhe Majtas dhe Djatës në të treja pozicione. Pra, them që ishte një fitore me shumë vlera që çon Kukësi në krye të tabelës. Xhafa, mos është një nga ato rastet e vetme ose të pakta që bëni tifozlik për Partizanin në mënyrë të fshehur? Jo, them që bëni tifozlik për të dyja. Për ne ishte mirë një X, sepse sot merrnin vendin e parë nëse nuk fitonte Kukësi dhe largohenim disi nga Partizani. Po si do të jetë edhe kjo është një avantazh prapë për ne, se një nga skuadrat pretendente u frenua dhe morëm një avantazh jo të vogël për 6 pikë. Keni një sindrom të ngjashme, Dita, si Skënderbeu, si Kukësi në ndeshje të mëdha gjithmonë shkëlqejnë. Po, është e vërtetë. Mos ndoshta ka të bëjë me mobilizimin që keni
afër skuadra të mëdha? Jo, s'është mobilizimi se vlerësojmë gjë kundërshtar, vlerësojmë njësoj. Mendoj se ndeshjet e ka thënë dhe profesor Gjesi vjetë dhe i qëndroja koma asaj që Skënderbeu është krijuar për ndeshjet mëdha. Edhe mendoj se ndeshjet e mëdha japin maksimumi, jo se ke ato të vogla nuk e japin, po ka nuk e di, një përqendrim më shumë ke këto ndeshjet që me pjesën lartë të rënditjes. Pa dashur që ta diskutojmë fituesin, do me thënë, de facto është fitues Kukësi. Këta e kam pyetje edhe për Shehi dhe për Dalipin, po kush e fitoi ndeshjen përsa i përket gjitha rasteve, lojës që zhvilluan të gjitha skuadrat, të dyja skuadrat? Unë e mendimit që si në lojë si rezultate e fitoi Kukësi. Ndoshta jo ndoj diferencë të madhe, por ishte superior ndaj Partizanit. Ishte superior ndaj Partizanit sepse Kukësi ishte i qartë e vazhdoi lojën po me formacionin tip që ka, po me atë skem, nuk ndryshon shumë dhe kjo është gjë e mirë sepse s'mund të bësh ndryshime pas çdo 3 ditëve të bësh ndryshime si në përbërje si në skem, se nuk është koha mjaftueshme për shtatin e lojtarëve dhe ndoshta këtë po e vuan Partizani. Fitoi Kukësi sepse trajneri e njeh më mirë kampionatin shqiptar dhe kjo i jep edhe vlera dhe ma shkastu nga deklarata e trajnerit Partizanit që ndoshta me qetësi si profesionist nuk kam asgjë negative, por 8 pikë janë shumë. Nuk e bëri dram, 8 pikë janë shumë dhe duke mos e njohur kampionatin, ndoshta duke mos njohur rivali kë ka përballë, mendoj që ka shumë javë. Unë mendoj që kjo sot ishte një shkputje e Kukësit dhe i jep shumë vështirësi Partizanit. Përsa i përket ndeshjes, unë mendoj që Kukësi e interpretoi më mirë. Ndoshta Partizani e filloi me modul të ri në mesfushën romp, po përsëri në mesfush mungojnë lojtarët mesfushorët Mirfield dhe nuk e kuptova pse Romero, një lojtar që e ka marrë për forcim dhe është mesfushori Mirfield, nuk ishte sot në formacion me gjithë mungesat që kishin. Pra edhe në skem, por me 2 lojtarë që nuk ishin rolet e tyre natyrale, megjithatë u përpoqën shumë. Dhe kjo skemë ndoshta të jep pak superioritet numerik mes fush, por ke problem në krahët. Kukësi, sidomos nga fundi pjesës së parë shfrytëzoi këtë dhe ishte i rrezikshëm nga krahët, sepse ka superioritet numerik. Edhe përsa i përket Partizanit, jam pak skeptik me formën e 2 sulmuese, edhe ndoshta me cilësitë që kanë ato sulmues, dhe nuk e di a jam 100% i saktë, ndoshta koha do t'tregoj që nuk janë nivelin e tyre sulmuese që kërkon një ekip kampion. Dhe nuk janë aq qartë për sa i përket fizionomisë dhe atë kërkesat që ka ekipi Partizanit. Pra që ta përmbyll, besoj se Kukësi e meritoi fitoren dhe ishte superior në gjitha drejtimet. Nëse ndatë të njëjtin mendim me Shehin, cila mendon nga pikpamja taktike, kush shkëlqeu më shumë skuadra e Kukësit ose çfarë e bëri diferencën mes këtyre 2 ekipeve? Për ta filluar me Partizanin, një sistem i ri loje, unë kam punuar me këtë trajner dhe ky e ka aplikuar shumë herë këtë lloj skeme. Dhe nuk sigurisht që çdo trajner ka profilin e tij dhe është bazik dhe është besnik i kësaj lloj skeme. Por unë mendoj që Partizani me këtë skeme sot, e para që një këmbështrim nga krahu i trajnerit, po flas sepse nuk e di çfarë ka bërë në stërvitje, por me atë sistem loje që bëri sot, mendova që duke qenë se baza është një lojtar shumë i shpejt, mendoj të aktivizoj nga minuta e parë Hakajn në dublim së bashku me Trashin, i cili ndryshoi pozicionin nga një mbrojtës i majt që ka gjithë të kohë që luan për një sezon e gjys, spostohet në një mezzallë për një mesfëshor i cili të bëj fazën mbrojtëse duke kapur mbrojtësin e djathtë të Kukësit, po ashtu dhe Çinari i cili të bëj fazën mbrojtëse nga krahu tjetër me Mustën. Unë mendoj që trajneri, ky është gjithmonë mendimi im, nga një pikpamje mund të ketë vepruar mirë, sepse në fillimet e ndeshjes me topat mbrapa shpine, në 2-3 raste i shfrytëzoi më së miri me topat e dytë, sepse hasën poshësi me largësinë e bardhit, pra për topat mbrapa shpine, por nuk u shfrytëzuan më së miri nga 2 sulmuesat, të cilët edhe Solomon edhe Brown nuk e shfrytëzuan më së miri këto, por jo vetëm në 20 minutat e para, por gjatë gjithë mbrojtjes, sepse shumë herë kanë tentuar të kapin në 3-3, në 3-2 apo edhe 3-4, por nuk kanë arritur dot që të finalizojnë.
Unë mendoj që është një ndeshje e fituar dhe Partizani vuajti shumë në çfarë kuptimi. Shumë konsum energji e trashit, duke qenë se bënte mesfushorin, por edhe mbrojtësin e krahut, sepse i dilte gjithmonë mbrojtësit e krahut djathtë, po edhe çinari i cili nuk e ka natyrë që të bëjë mesfushorin dhe të rinisë aksionin, sepse çinari, me sa kemi njohur edhe tek vllaznia, po edhe te Partizani që ka bërë mirë vjet, është shumë i fortë në metrat e fundit, sepse është ai tipik lojtar i cili pret në linjën mbrapa shpina e përpara, i cili shfrytëzon më së miri finalizimin e aksionit dhe aty nuk është shumë produktiv. Edhe loja sot e tregoi që ishte në hije, akoma më tepër që një djalë i ri që luan përpara mbrojtjes, edhe Gesi e tha që do të ishte një lojtar më me eksperiencë në mungesë të lushit për arsye skualifikimi. U mundua pavarësisht se bëri një lojë të luftuar, por nuk është ai tipik lojtar i cili mund të nxjerrë topin përpara për të rinisur aksionet në kundërsulm. Unë mendoj që një pjesë e parë barabartë, por me një konsum më të madh energjie të Partizanit në fazën mbrojtëse në këto dy aspekte, pra dy mesfushorët. Ndërsa në pjesën e dytë mendoj që takimi ka folur vetëm për Kukësin, sidomos në 20 minutën e fundit. Pra, ajo që thash dhe në fillim të diskutimit, që Kukësi me lojtarët që kanë në përbërje arriti të bëjë diferencën, jo vetëm me një rast, por në 2-3 raste tjera. Edhe këtu bëhet dallimi ndërmjet dy skuadrave pretendente. Ndërsa Brown dhe Solomon nuk finalizojnë, edhe që nga shtatori nuk ka shënuar gola, skuadra e Kukësit mund të shënojnë vazhdimisht lojtarët kryesorë që janë në vijën përpara. Kjo është diferenca e madhe kur dy skuadra përballen me njëra tjetrën. Kështu që përveç trajnerit Duro që e fitoi përballjen me Sormanin, mendoj që edhe sulmuesat ishin shumë më efikas se sa sulmuesit e Partizanit. Për mendimin tim, të dy sulmuesit duke lënë pak në hije Bardhin, sepse i cili mundohej shumë të bënte edhe fazën mbrojtëse, edhe fazën sulmuese, është tepër larg portës dhe mundohej, por nuk e ka karakteristik ai trekuartisi që të bëj pasin final për atë rifiniturën. Mendoj që të dy sulmuesit e Partizanit lanë shumë për të dëshiruar jo vetëm këtë ndeshje, por gjatë gjithë takimit dhe për mendimin tim nuk kanë bërë fare mirë për një Partizan që do të mbrojë titullin kampion. Unë mendoj që pson gola vazhdimisht si skuadër, pra edhe në këtë rikthim të vitit të ri në ndeshjet e para, dhe nuk shënon. Kjo është diçka që duhet rregulluar, por e tha dhe Gesi që 8 pikë janë shumë. Dakor, trajneri thotë dhe ka besim te skuadra sepse ai punon për ditë dhe di e njeh shumë mirë, edhe grupin, edhe organikën, edhe besim tek lojtarët, edhe shumë mirë bën sepse ruan ambientin, ruan grupin, por janë shumë pikë për kampionatin shqiptar 8 pikë. Tani sekondet deri kur rekuperoj këto pikë, do ta shikojmë në rrugës, por shkalla poshtisisht bëhet gjithmonë më... Me këtë analizë kaq të detajuar që i bëre, po i hiqni shanset Partizanit që ai të rrimë këmbët, ë? Jo, nuk do të heq shanset. E shoh pozicionuar dhe në vendin e 6 me këtë ecuri që jo, ta nuk e thash se kisha përfunduar akoma, do të luftoj, por problemi është që bëhet shumë e vështirë, sepse ka dhe skuadra si Kukësi që luajnë kundër luftetarit modest, që mund ta humbasin një pikë, pra sepse ne do dalim me luftetarit më vonë, por që janë skuadra që luftojnë dhe shumë mirë bëjnë sepse nuk pa hapur rrugë. Po, dhe kemi thënë që këtë vit nuk është se ka shumë diferenca në kampionatet shqiptar, ajo tabela e renditjes që është aq e ngjeshur. Por sot Kukësi blindoi vendin e parë me shumë merit, sidomos për pjesën e dytë të fundit të ndeshjes, tregoi një freski fizike. Mbase po të treguar pak më cinik në të raste që i krijuan Partizanët kishte shënuar, mund të flisim ndryshe, por futbolli ky është. Ai që shënon ai ka një avantazh. Nëse e ka blinduar apo jo vendin e parë, pyesim Xhafën, që tani është në vendin e dytë dhe ka një diferencë shumë të vogël pikësh. E shikon tani si të vetmin rival të Tiranës Kukësin apo do llogarisim edhe skuadrat e tjera? Momentalisht është Kukësi, ajo që thot Dalipi, është Kukësi në vend të parë. Nësi rival nuk është se shohim vetëm Kukësin, shohim shumë ekipe, sepse deri para pak javësh ishte Partizani, në fillim kampionatit ishim ne, dhe ky kampionat ka treguar që ka shumë pak diferenca dhe me 2-3 ndeshje e sheh veten në vendet e para, me 2-3 ndeshje e sheh veten shumë poshtë. Dhe nëse fokusohemi që kemi Kukësin rival, do bëjmë gabime më të madh se do në vlerësojmë skuadrat e tjera. Kampionati jonë është me veten tonë. Ne duhet të vazhdojmë këtë rrugë që kemi nisë. Po ju rezulton shumë mirë kjo që të merrni vetëm me veten tuaj. Po se nuk mund të merresh me skuadrat e tjera nëse s'përgatit veten tate. Kështu që ne rreth parë jemi të fokusuar ke lojrat tona, ke ambienti jon dhe pastaj në fund kampionatit bëjmë llogaritë dhe me të tjerët. Dita, ke luajtur përballë të gjitha skuadrave. I ke pasur rival në fushë. Kush mendon nga këto dy skuadra që ne po diskutojmë tani, Kukësi apo Partizani, është skuadra për të mundur ose skuadra më e forte e kampionatit? Përfshirë dhe Tiranën, mos ta lëm jashtë, se është në vendin e dytë.
Realisht me Kukësin kemi 2 barazime. Mendoj se të dyja ndeshjet i kemi mposhtur, po them, edhe me përqindje topi, edhe pavarësisht se ka dalë barazim, po kemi qenë më lart. Me Tiranën kemi një fitore, një humbje. Mendoj se Tirana ka qenë ekipi më i vështirë, duke marrë parasysh edhe Kukësin edhe Partizanin. Nga këto të treja, mendoj unë. Mirë, tani është momenti që të shikojmë dhe rastin për Moviol, është i diskutuar shumë goli që i dha fitoren Kukësianëve. Ka shumë dyshime, pamjet të na falni nuk janë dash të qarta, po jemi të detyruar t'i tregojmë, nuk ka dyshime nëse ka kaluar topi vijën finale apo jo. Vijën fatale ka kaluar apo jo, e diskutojmë këtu në studio këtë rast për Moviol, Shehi? Tani, unë mendoj që kësa jetë të përgjithë të sakë vetëm ora që mban arbitrin në dorë, që është e lidhur me vijën e portës, sepse me këto pamje që kemi, nuk mund të japim një opinion të saktë, sepse e dim shumë mirë që rregullori është që topi duhet të kalojë komplet, dhe sikur pak përqindje të ketë mbi vijë, nuk është gol. Megjithatë, tash me pamjet që kemi nuk është se është e qartë, ka kaluar apo jo. Dalimi për ta saktësuar golin të rregullt e ka quajtur arbitri mbrapa porte. Këtë rast. Me ato pamje që na krijon regjia, ne shikojmë që arbitri mbrapa porte ka qenë shumë i vëmendshëm dhe besoj që ka qenë ai që ka marrë vendimin që ka qenë gol, ka kaluar gjithë vijën fatale. Në pamundësi të kamerës sansore ose gol teknologjisë, siç është ajo që ka dhe bota, sepse nëse do ta kishim, kjo duhet aplikuar në gjitha ndeshjet e kampionatit shqiptar, jo vetëm në ndeshjen e Albania, sepse këtu pastaj fillon që nuk ka barazi. Por sigurisht që ka një kosto të lartë, ajo mund të ishte të gjitha dilemat që topi ka kaluar të gjithë vijën fatale. Kështu që i ngelet përgjegjësia e arbitrit mbrapa porte. Kemi dhe një detaj shumë të lezetshëm, se ky që është mbrapa porte shikon këtë ansorin në momentin e të dy së bashku, por mendoj që ai që ka qenë më pranë portës, ai ka qenë ai që ka marrë vendimin dhe ka thënë që ka qenë gol. Por ne nuk e shikojmë dot në pamje të qarta nga ky vështrim këtu, kështu që nuk mund të japim dot verdiktin final që është apo s'është gol. Xhafa Dita, një opinion tuaj? Është shumë e vështirë. Mendimi im është që kthehet nga ansori për të marrë edhe një konfirmim mbase e ka parë dhe ansori dhe për të krijuar një bindje më të madhe për atë që ka parë. Por ai është më afër nga të gjithë dhe derisa jep ai nuk arritet ta dalloj me këto pamje. Shumë e vështirë. Nga këtu ngjan si gol. Nga pamja tjetër ngjan sigurisht sipër vijës fatale. Është ajo që tha Gesi që do të hyj 100% topi dhe këtë qartësi nuk e kemi në asnjë moment. Ja nga ky moment pse ngjan sigur nuk e ka kaluar 100%. Është shumë më vështirë. Bosh dhe për shumë krahasime. Kota që supozojmë, sigur ka më Bylisë gjuri për shumë ka kaluar vijën fatale, por nuk është edhe ky mendim nuk është i saktë. Kështu që do gabojmë nëse japim një mendim definitiv për këtë. Ne nuk e bëjmë dot, si kemi pamje, kështu që Mirë, besoj se edhe Dita dhe gjithë një zëri e dim që këtë e përcakton më mirë teknologjia VAR, që urojmë që të futet edhe në kampionatin shqiptar, që mos kemi më kështu të tilla diskutime. Mirë, do të kalojmë te në rastin e dytë për Moviol, në minutën e 73, skuadra e Kukësit pretendon për një 11 metrash, për një prekje të topit me dorë nga Idrizaj. Këto janë pamjet e servira nga regjia. Këtu s'ka nevojë për VAR për ta përcaktuar, ë? Topi po shkon drejt portës, dora është e hapur. Këtu jemi gjithë me mend, është 11 metrash. Është 11 metrash, pra është pretendimi sakt i skuadrës së Kukësit. Mirë. Kukësi Dalipi e ka konfirmuar pra dhe the që e blindoi vendin e parë. Këtë javë. Si mendon, me ato që i rezervon kalendari, do vijoj që ta ruaj këtë? Atëherë, kampionati ne kemi thënë në të studio që janë shumë afër skuadrat me njëra tjetrën, jo vetëm në pikë, por edhe në performancë. Pra, le të themi që në një performancë jo shumë e dëshirueshme nga vetë trajneri, por edhe nga lojtarët e Kukësit në Gjirokastër, dhe sot një skuadër tjetër, pra me një fytyrë tjetër, me tjetër ritëm, me tjetër qëllim, me tjetër dëshirë, dhe me lojtarët të cilët duhet të marrin përsipër gjithmonë në situatat e tilla skuadrë në dorë, le ta themi ne siç e themi në gjuhën sportive, të bëhen ata
promotorët për t'i dhënë fitoren skuadrat dhe kështu ndodhi, nuk ka se si tjetë ndryshe, sepse jo më kohë dhe presidenti investon më shumë të këta lojtarë cilët duhet bëjnë peshën skuadrës. Unë mendoj që në këto momente, e tha dhe Gesi, kampionatit shqiptar nuk mund të bësh dot shumë eksperimente në module loje, sepse nuk ta lejon vetë edhe rezultati, edhe koha e presidentit, edhe pritshmëritë e skuadrës, siç po flasim të skuadrat pretendente. Mund të bësh në një modul loje, mund të kesh pak më hapësirë nga një skuadër që nuk e ke prioritet titullin, apo jo. Kështu që prandaj më duket e vështirë në krahun tjetër të Partizanit që 7 pikë apo 8 pikë janë shumë për kreun. Megjithatë, duke qenë se Partizani ka, le të themi, letër, sepse asnjëherë nuk është e lehtë, një kalendar më të lehtë në krahasim me Kukësin në javët në vazhdim, mos gaboj, më korrigjoni nëse nuk është kështu, por mendoj që ka 2 ndeshje me 2 të fundit të tabelës që nuk janë të lehta as pak, sepse ne tregoi edhe Kukësi javën e kaluar që nuk ka ndeshje të lehta. Dhe skuadrat që janë në fundin e tabelës, edhe pse janë me shumë pikë shkëputje, po luajnë me dinjitet dhe nuk po hapin rrugë. Kështu që mendoj që duhet parë në vazhdimsi se çfarë do ndodhi. Gjithsesi, në këtë momente komplimente për Kukësin, i cili është në vend të parë dhe me merit plot edhe në këtë fitore kundër Partizanit. Jo, është e vërtetë për shortin, që Partizani ka një short relativisht të lehtë dy javë, të lehtë në letër, sepse neshjet po nuk i vlerësove vështirësohen, po duke ditë që luan me 2 skuadra të fundit tabelës, probabiliteti me marrë pikët është më i madh. Pikërisht nga kjo, mendoj që Partizani sot nuk do të hynte gjithçka për gjithçka, sepse ashtu si e ndërtoi formacionin, ashtu si e ndërtoi lojën, mendoj se hyri vetëm për ta fituar ndeshjen dhe nuk bëri llogari të kampionatit. Kampionati është llogari dhe është ndryshe ta kesh kundërshtarin 8 pikë dhe ndryshe ta kesh 6 pikë. Kështu që po të kishe bërë llogaritë më mirë, besoj të ishte akoma më shumë në lojë. Po me Partizanin ç'po ndodh që ka një skuadër që dominonte kampionatin shqiptar vitin e shkuar, sezonin e shkuar, në një skuadër që ndodhet tani në vendin e 6 me 7 pikë diferencë nga kreu, ndërkohë ndron 2 trajnerë shkëlqente në sezonin e shkuar në të gjitha drejtimet, qoftë për krijimin e grupit, qoftë për qëndrimin larg mediave, kishte një lloj, ishte konstant. Po të krahasim Partizanin e vjetshëm me këtë Partizan, do të thoya që janë komplet të ndryshëm. Ndoshta edhe në përbërje janë të ndryshëm, sepse ndoshta tani mund të ketë pak më shumë cilësi, ose pretendohet më saktë që ka më shumë cilësi, edhe ka përplasje pozicionesh dhe për një pozicion, për shembull për një sulmues të mirëfillt, merren 3 lojtarë që janë me cilësitë të njëjta, dhe formacioni s'është i garantuar ose i merituar për secilin prej tyre. Ndoshta do ishte më mirë të merrë një sulmues më të mirë dhe ndoshta më cilësor dhe të ishte ai pika referimit, por ndoshta kjo është zgjedhja e tyre. Organika është më e fryrë se vjet, kurse viti ishte skuadër kompakte, po ato lojtarë ishin formacion dhe ndrimi i parë ishte Mensa ose Kote, këto ishin 2 ndrimet që kishte më të përdorur më shumë. Ishte skuadër që rrinte larg medias, larg probleme, skuadër e qetë, kurse këtë vit filloi me problematika, me zënë nga më të ndryshmet, dhe unë për herë të parë në një time kam dëgjuar që trajneri ngritet me zëvendës trajnerin, konflikt fizik, dhe kjo ndodhi tek Partizani. Sigurisht që kjo nuk i jep qetësi skuadrës, e fut në amulli, dhe ndoshta edhe jo pritshmëritë nuk ishin ato që kërkonin, ndruan dhe trajnerin. Sigurisht që trajneri i ri vjen, ka idetë e tija, koha është e pamjaftueshme. Sulmani është trajneri që nga niveli i tij ndoshta është superior, po ka vështirësi sepse nuk njeh Superligën dhe atë që thash pak më parë. Do të njohësh Superligën, do të njohësh kundërshtarët se me kë luan, dhe i rikthehem dhe asaj, kë ke vend parë edhe sa pikë, sepse nuk është një skuadër që është lehtë e thyeshme, duke ditë që kur ke skuadër cilësore në Shqipëri është vështirë që edhe që të gaboj 2 ose 3 herë rresht, që i duhet Partizanit dhe Partizanit i fitoj të gjitha. Pra Partizani besoj se këtë vit është në tranzicion dhe tradicioni po vazhdon. Ku mendon që çalon skuadra e Partizanit? Te moduli, te cilësia lojtarëve, te grupi, trajneri,
Çfarë po ndodh? Kjo qetësia e munguar. Unë e thash dhe pak parë që, por në base nuk e blindova shumë. Pika më e fortë, Problemi aty pika më e është dobët. finalizimi. Finalizimi është ajo që, sepse skuadra mund të prodhoj lojë, mund të mbaj topin në zotrim, por goli është ai i cili e liron skuadrën. Pra, unë them që Nga se vjen kjo, nga mungesa e një sulmuesi, nga një bomberi që e ka pasur mungesë. Partizani po e ka zgjedhur me episodet e sezonit të shkuar. Janë mirë të cilët krijojnë volum loje, por e thash dhe në analizën e lojës, ato dy topat të dytë të marrë nga Solomon duhet të finalizoheshin më mirë. Apo le të themi një finalizim më i mirë i bardhit në një goditje me kokë mund ndryshonte të gjithë rrjedhën e lojës. Dhe sigurisht që Partizani po e vuan këtë, sepse unë e kam thënë të studin dhe nuk i dal kundra asnjëherë fjalës që them. Sormani është trajner i përgatitur. Pra, përsa i përket asaj që unë kam parë se si punon, se si kërkon ai që skuadra të funksionojë edhe nga mbrapa dhe lart. Por tani ai e tha dhe sot në analizë që kemi kohë. Uroj që kjo ajo që thot trajneri të shërbesi qetësi, që edhe skuadra tjetë si sezonin e kaluar, mos ketë këto tranzicione dhe sepse qetësia është shumë e rëndësishme edhe tek sulmuesit, jo vetëm tek mbrojtësat, që po psojnë gola. Pra, flas për mbrojtësat, flas për gjithë skuadrën, repart mbrojtje si skuadër, jo vetëm reparti i mbrojtjes. Kështu që mendoj që të shërbej kjo qetësi edhe pse koha nuk të lejon këtë gjë ta jep të fat, sepse ndeshjet vinë javë pas jave. Uroj që këto dy ndeshje të radhës që ka le t'i marri dhe pastaj do të bëhet më e lehtë për vazhdimsinë. Mirë, Partizani këtë sezon është skuadër më kualitative se sezoni i shkuar apo e kundërta? Mendoj që Partizani ishte shumë cinik sezonin e kaluar, me ato lojtarë të cilët luanin u harmonizuan shumë mirë me njëri tjetrin, filluan të njihnin njëri tjetrin me sy mbyllur dhe sigurisht që në ato pak aksione që i dilnin pra në kundërsulm, bonin personin lart, skuadër më e ngjeshur. Mbase nuk shbonin në një lojë spektakolare nga mbrapa që dilshin me aksione të rrjedhshme të finalizonin, por ishte skuadër e cila në ato pak mundësi që i jepes ishte vrastare, pra të shënonte. Ndërsa këtë vit po e vuan shumë të fakt. Mirë, do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, qëndroni me Sport News Plus. Jemi kthyer në studion e Sport News Plus për të kaluar në një tjetër takim bashkë me Kukësin. Edhe Tirana e prezanton fort veten si pretendente për titullin kampion. Ka qenë një fitore e shkëlqyer e bardhë bluve të kryeqytetit që kaluan pa vështirësi skuadrën e luftëtarit me rezultatin 5-1, një ecuri e shkëlqyer edhe e trajnerit Ekbo, i cili numëron tani më fitoren e 5 të radhës. Shohim kronikën. 5 gola për të kompletuar fitoren e 5 radhëzi. Ecuria e bardhë bluve është thjesht perfekte në drejtimin e Ekbos, 5 ndeshje, 5 fitore. Një rrugtim fantastik që përforcon dhe më shumë statusin e tyre si pretendent për titullin kampion. Ndaj luftëtarët ofensiva e bardhë blu shpërtheu me një golead, një banket ku morën pjesë të gjithë, një mbrëmje e madhe. Ekbo befasoi pak me formacion e hedhur në fush nga minuta e parë, duke besuar sulmin dyshes Ekbo Muçi, e duke spostuar në stol Agostin Torasën, një nga lojtarët më të mirë në sfidat e fundit. Me shumë qetësi dhe të bindur në forcën e tyre, Tirana filloi të shohë shumë shpejt nga sulmi. Në minutën e 15, kombina me një aksion personal në krah, deportohej deri në zonë dhe me pak fat realizoi një gol që ja bëri dhe më thjesht të sfidë për bardhë blut. 2 minuta pas golit të parë, kryeqytetësit zbritën sërish në sulm me një aksion fantastik të finalizuar me shumë klasë nga Idi Bafa. Një gol që ndezi dhe më shumë atmosferë në shkallat e stadiumit. Tirana ishte pa përmbajtshme në pjesën e parë, teksa në minutën e 36 ishte radha e Michael Ngo të realizonte një gol fantastik, një lëvizje shumë e bukur e gigantit anglez që kompletoi tripletën bardhë blu. Për të ndezur një ndeshje e cila duke e mbyllur, mendoi Çela në minutën e 53 me një gol të bukur që krijoi iluzionin se luftëtari nuk kishte dorëzuar. Shpresat e ekipit Gjirokastrit zjatën shumë pak, teksa në minutën e 62 Ngo fitoi një 11 metrash i kontestuar nga luftëtari. Altruizmi në shtëpinë e bardhë bluve është i madh, teksa nga pika e bardhë penaltis goditi Ernest Muçi. Talenti i Tiranës u treguai sakt duke kompletuar pokerin e golave. Për të mbyllur në mënyrë perfekte këtë sfidë mendoi Bafa, i cili me një silur nga jashtë zonës realizoi golin e dytë personal dhe të pestin për Tiranën. Gjafa duhen 3 prova për të konfirmuar një fakt. Tani u bën 5. A mund të themi që Ekbo ishte trajneri që i mungon të Tiranës? Tani,
Ndeshjet flasin vetë. Që në momentin që është ullë në stol, skuadra ka pas një curi, nuk mund të them pozitive, po perfekte, se 5 ndeshje 5 fitore. Dhe i ka dhënë atë qetësinë që po i mungon të disa javë ekipit. Pastaj krahas e këbos është merita dhe shumë e madhe dhe e lojtarëve, që në ato momentet që kuptuan realitetin dhe që filluan të mblidhen dhe të krijojnë atë frymën e grupit për të dalë nga ajo situatë. Dhe ajo po vazhdon që po i mban në këto ritme të mira. Para dhe pas, çfarë ka ndryshuar te Tirana, që ka këtë ecuri perfekte, siç e quajtje, 5 fitore radhazi? Në javën e parë të kampionatit ne ishim në vend të parë, e filluam në vend të parë dhe u krijua një entuziazëm i dëmshëm për ekipin, rreth e qark, ku na futin në një vorbull që jemi për kampion dhe asnjë gjë tjetër që edhe i bëri dëm më shumë se sa mirë skuadrës, sepse e futim me një trysni që skuadra nuk e përvalloi dot në ato momente, se nuk ishte edhe gati, sepse është një skuadër që ka pas goxha ndryshime nga vjet. Dhe ato momente që skuadra nuk ishte në pozita të mira, në tabelë dhe me lojra të mira, ajo që tharë skuadra kuptoi realitetin. Dhe u rikthye me këmbë tokë që kampionati është i vështirë, nuk ishte vetëm për titull, por duhet marrë ndeshjet 1 nga 1, nuk dilet kampion qytetor. Dhe filloi u kthy ke ndeshjet duke i marrë 1 nga 1, ajo që thash parë, duke u marrë më shumë me veten se sa me tjerët, duke u larguar nga fryrjet artificiale, duke u kthyer në realitet dhe duke dhënë më të mirën nga fillimi deri në fund ndeshjes. Duke i marrë ndeshjet 1 nga 1, se janë po të rëndësishme, njësoj si fitoria me Bylisin e vendit dytë dhe me luftëtarin sot që është vendi parafundit. 5 fitore radhazi dhe kjo ecuri pozitive për Tiranën. A mund të themi që në këtë sezon Tirana beson akoma dhe më shumë tek titulli kampion? Tani, për pozitat që jemi dhe për kontingentin e lojtarëve dhe për emrin që ka Tirana është detyruar që është vetë historia që e bën që gjithmonë të jetë pretendente, dhe ku nuk ka skuadër pretendente, Tirana gjithmonë po të flasësh brenda ekipit Tiranës është ekip, do të thonë që është ekip pretendent. Këtë vit si asnjëherë tjetër për këto 2-3 vjet është skuadër që është me të vërtetë ndërtuar, që në verë ndërtuar për lart. Dhe them që me të drejtë është skuadër që do vazhdoj të pretendoj. Nuk themi që jemi pretendent, jemi ekipi kryesor, jemi ekipi më i mirë. Do vazhdojmë të luftojmë që deri në fund të arrijmë atij objektivi që kemi vendosur, që siç e thash do ta themi në fund se ç'është objektivi. Kukësin e konfirmuam si një nga pretendentët për titullin kampion. Ndërkohë kemi dhe Tiranën, e cila me këtë ecuri pozitive, sa janë shanset që të kemi një super rivalitet mes këtyre dy skuadrave? Tani Tirana është skuadra e parë këtë kampionat që ka 5 fitore. Ka qenë Kukësi me 4, Tirana arrin 5, të arrish 5 fitore në vazhdimsi, të thotë që ka merit. Ka merit, Tirana në ndrejtimin e këbos, unë mendoj që po bën më të vështirë, është më e thjeshtë në futboll. Dhe me sa e shoh dhe sa kam parë, Tirana është e thjeshtë, është solide dhe është konkrete. Pikërisht këto janë 3 element që i shërbejnë shumë futbollit, i shërbejnë shumë për të marrë rezultate, duke ditë që ka cilësi brenda, sepse po flasim për skuadër që ka cilësi brenda, ka lojtarë që kanë dalë kampion. Kështu që me këtë ecuri dhe në vazhdimsi besoj se e pret një test i vështirë këtë javë dhe po nëse kalon këtë test të vështirë, për mendimin tim quheni pretendente për kampion. Dalipi, ti vetë në këtë studio, po edhe gjithë ata që kanë pasur mundësinë që të kemë në studion e Sport News Plus, kanë qenë pak skeptik që Tirana mund të kishte këtë ecuri pozitive dhe këtë ndryshim dhe ta shihnin tani më të pozicionuar në vendin e dytë dhe me një ecuri kaq të mirë. 5 fitore radhazi dhe sigurisht pas uljes së Ekbos në stolë, sepse kjo ishte skepticizmi më i madh në opinionin sportiv. Nëse i rikthehemi puntatave, ne kemi qenë këtu që kemi thënë që Tirana në fillim të edicionit po bën ndeshje shumë të mira dhe me merit i fitoi. Por le të themi që për nga pritshmëritë, për nga bleret, për nga investimi i klubit, për lojtarët që afrojnë në organik, u frye pak edhe nga rezultatet e mira që morin fillim dhe sigurisht që ne kemi thënë do studi që do të shikojmë një Tiranë kur të mbasi. Sepse çdo skuadër brenda një sezoni ka vetë ato luhatjet e formës mirë lojtarëve, por unë mendoj që
ato momente skuadra po vuan të shumë sepse nuk parin do ta mbante presionin dhe kreun e tabelës. Kjo ka të dy anët e medaljes, ka pozitive dhe negative. Negative që mund të shkonte më keq për poshtë, pra flas që mas ndrimit të dy trajnerëve edhe me trajnerin e KBO mund të përfundonte edhe më keq, por ndodhi e kundërta, sepse e uli Tirana me këmbë tokë dhe nuk flas këtu për lojtarët e huaj, sepse lojtarët e huaj janë në plan dytë, por flas për lojtarët vendos që njohin kampionatin shqiptar, dhe sigurisht mos gaboj, Idris Batha po kalon një formë shumë të mirë, së bashku me shumë lojtarë të tjerë që mos i përmend sepse ata janë shumë të cilët do mbajnë peshën e kampionatit, pra janë ata të cilët bëjnë frymën e grupit. Janë ata iniciatorë të cilët japin ndezin marshin për t'i thonë skuadrës që nuk është ky realiteti, por do të luftojnë të gjithë. Dhe sigurisht që po luftuan ata lojtarët e huaj që vinë në organik, do vazhdojnë do jenë modeli më i mirë për këta të huajt, këta lojtarë vendos. Këtë bëri Tirana mirë me ardhin e KBO-s, duke u ndihmuar edhe pak nga fati, por skuadra ka më entuziazëm, ka më dëshirë për të luajtur, nuk i del shumë dot asaj strukturës taktike si luan lojë, dhe ajo çka është më kryesore që Tirana është rikthyer aty ku i takon, një Tiranë agresive, shpirti luftarak. Pra, unë patëm nga historia ime, që karriera ime si futbollist, e mbaj mend Tiranën gjithmonë për shpirti shquash, për shpirt luftarak. Dhe në ato javë i mungonte. Tani është rikthyer një Tiranë që të gjithë luajnë për një dhe një për të gjithë. Pra, nuk ka hatër mbetje, kjo është shumë e rëndësishme, por ato lojtarë që aktivizohen, sepse le të themi sot një detaj që pa dashje e morëm trajnerin, zbuluam që Torrasa për arsye kartonash nuk ka luajtur në këtë ndeshje, është luks i madh, pra kupton çfarë organiki ka Tirana, të lejoj Torrasa mos ta aktivizojë sepse është ndeshje e vështirë, por që nuk duhet ta dëmtojnë sepse na duhet për ndeshjen e radhës që e thatë Geci për me të utën. Pra, bëjnë ato strategji brenda organikës vetë dhe kjo është gjë shumë e mirë. Pra, dhe ato lojtarë që aktivizohen në vend të Torrasës japin maksimumin dhe jo më kot dhe Tirana është në këto situata komode dhe po merr ato frutet. Urojt i shkojnë bar, por testi i radhës realisht e thatë Geci do jetë vërtet ajo që do të vendosi për vazhdimsinë. Nëse të paktën mos u mbasi, sepse të ruaj një ritëm konstant, mos ketë luhati në kurbën e performancave. Pra të luaj mirë dhe mesatar, asnjëherë keq, mos ketë të luhati. Mendoj që edhe sot e ka merituar, por të flasë pak për luftëtarin ose më jep. Jo, do të kalojmë vetëm ta pyes pak Xhafën. Çfarë thot Klevisi? Thot që mjafton mos të humbasim, jo e përsi të utën në shtëpi. Si e keni llogaritur këtë takim? Tani, futbolli nuk është llogari që ne futemi me llogari dhe na dalin llogarit në fund. Ne çdo ndeshje përgatisim për të marrë maksimumin. Shpresojmë që të vazhdojmë kjo rrugë që jemi. Maksimumin do të arrijmë nëse vazhdojmë të rrimë këmbë tokë dhe i marrim ndeshjet me ngadalë dhe i marrim brenda shtëpisë tonë me qetësi, duke mos u rikthyer ka entuziazmi javëve të para që jemi për titull dhe po besoj se nuk do ndodh sepse shoh skuadra shumë e pjekur, shumë e vetëdijshme për forcat që ka dhe ka arritur të kthejë entuziazmin që kemi tani, ka arritur ta kthejmë forcë. Kështu që me çdo rival që do lozim, normalisht ne do ta përgatisim ndeshjen për ta fituar, për të marrë maksimumin si brenda si jashtë. Por që me llogarinë nuk futemi dot sepse nuk e llogarisim dot. Në kuptimin që nuk do t'ja lejonit vetes që do t'ja lejonit ndoshta vetes për të marrë ndoshta një barazim ose duke qenë se keni bërë një ecuri kaq të mirë. Jo, normalisht do ndeshje aq më tepër kur është në shtëpi, futemi për ta fituar. Po. Pastaj nga e keqja më e madhe, më mirë barazim se sa humbje thuhet, ne futemi për ta fituar. Mirë, pyesim pak Ditën, ke qenë një nga lojtarët më të përfolur në këtë merkato. Ktu janë thënë dhe gjysmë të vërteta në studion time, por ne i kemi më shumë që ato të vërtetat. Ato të ndon ty realisht uniforma, pra e bardhë e bluve, kryeqyteti, ky pretendimi për të qenë titulli kampion? Normalisht ajo që tha dhe ju për Tiranën më të ndon pak, duke parë që është ekip pretendent. Çdo lojtar kërkon të luajë në nivele të larta. Është kohë merkato dhe normalisht që ka pas kontakte me drejtuesit e Tiranës. Me sa di unë kanë folur dhe me presidentin. Nuk e di tash derisa jam lojtari i Skënderbeut, sa kam kontratë aty do jap maksimumin për Skënderbeun, siç kam dhënë deri tani, pastaj për më tepër ja lëm kohës.
Okej, pra nëse të vjen në oferta edhe mund të të ndohesh, domethënë nga skuadra e Tiranës. Mirë, deshet më thojë diçka për skuadrën e luftëtarit. Do të hymë në analizë apo të ndjekim një Rekbon që me qënë se jemi të Tirana? Të ndjekim deklaratën e trajnerit Rekboj, i cili është sigurisht shumë i lumtur pas takimit. Qenë para ka edhe gati shumë ndeshën e lojë patu deri në fund në kampionati. Nuk është më ta e shumë i tjeshtë ta qenë vëndën e para, po është pak e vështirë ta mbash vëndi. Që nuk e ka, e unë si edhe bashkë me ekipi që kam, nuk po mendojmë a jena vëndën e para, po jena vëndën e dytë, vetëm sa me shumë ta fitojmë ndeshën tona, edhe do bëjmë rogarinë e fund e kampionatit. Rekboja thot që nuk ka rëndësi kreu. Si e komenton këtë? Dhe duket edhe një gjë që na bie në sy na sqaro pak të harmoninë e grupit, se po na bën shumë përshtypje tek Tirana. Në momentin... Ngoja për shembull i la penalltin në shokut të skuadrës. Ja la gjithë skuadra, po nuk ja la Ngoja, ja la Batha më shumë, sepse lojtari që gjunë penalltit të Tirana është Batha. Dhe kjo është e harmonia që të thash që janë bashkuar si grup, dhe duke qenë një lojtar me perspektivë si Muçi për ta promovuar, për ta ndjerë më të futur brenda grupit, i lanë dhe penalltin sot. Dhe kjo është një shenjë shumë e mirë që tregon se në çfarë harmonie dhe në çfarë situate ndodhet ekipi brenda vetes. Për sa tha Rekboja, unë nuk e kisha dëgjuar intervistën, sepse është direkt mbas ndeshjes, por që me sa dëgjoj ishim në të njëjtin mendim që llogaritë do t'i bëjmë fund, sepse thash kemi qenë dhe më përpara në vend të parë, ishim sot derisa losi Kukësi në vend të parë, po as nuk e kemi parë tabelën dhe as nuk do ta shohim, do t'i marrim ndeshjet gjithmonë 1-1, se po e përsëris shumë dhe do t'i bëjmë llogaritë në fund. Ndeshjet, po ndërkohë këtë pretendimin për titull e keni, se keni rënë dhe merkatot një çik të hapur, por se keni një skuadër shumë kualitative. Jemi pozitat për të qenë pretendent, dhe nëse ne do themi që nuk po pretendojmë për asgjë, nuk na lën pozicioni dhe pikët që kemi, dhe skuadra që kemi. Por që të thash, nga ne do jemi të fundit që do ta themi këtë. Do lëm opinionit. Mirë, flasim për situatën te luftëtari. Shumë pak pikë të grumbulluar në këto 19 javë kampionat. Prekim edhe pak çështjen e flamurtarit. Të dyja janë pozicionuar në fund të tabelës, duket sikur janë zvogluar tani më shanset për të qenë në Superligë. Ajo që më pëlqen që po respektojnë kampionatin në maksimum. Pra skuadrat po luajnë, po patëm po mundohen të bëjnë maksimumin të marrin rezultate. Dhe jo më kot luftëtari tregoi dhe javën e kaluar me Kukësin. Por mendoj që atë që bëri mirë në javën e kaluar, sepse është ndryshe të luash në shtëpi dhe ndryshe në transfert. Besoj që sot nuk ishte ajo skuadër e cila mendoja unë, patëm para ndeshjes që në raport me ndeshjen e kaluar që luan shtëpi, bënte presion lart, se ta lejon dhe tifozëria, fusha vendase apo edhe ndeshja e parë me entuziazëm, duke qenë se në një harë kohë shumë të shkurtër rikuperimi, mendoja një luftëtar më të tërhequr duke pritur Tiranën dhe të shpëtonte vetëm kundusulin, pra të merrte rezultat pozitiv që ishte barazimi. Ndërkohë luftëtari bëri të kundërt, mendoj që u hap pak më tepër. Dhe kjo bëri të mundur që në ato tranzicione negative Tirana të shfrytëzonte më së miri, sigurisht që kanë meritë individuale dhe lojtarët, siç është rasti i golit parë. Por gjithsesi Tirana unë mendoj që do të ishte një rezultat tjetër sot, sepse mendoj që nuk e di, kanë dyshime për atë penallti të padhënë, por mendoj që luftëtari ka bërë një gabim të vetëm. Patëm flas, nuk duhet të gjykoj drejtuesët, sepse të gjithë kush ka luajtur futboll e kupton shumë mirë që ku drejtuesit ankohen shumë nëpër media, nëpër studio, i bëjnë më pak pafajshëm lojtarët. Dhe sigurisht që edhe kjo ndikon të performanca e lojtarëve të sotëm e luftëtarit. Nuk ishte luftëtarë me të njëjtin entuziazëm. Drejtuesit kanë vendin e vet, mund të ankohen, mund të bëjnë gjëra, por lojtarët duhet të përgjigjen me lojë, sepse në një farë mënyrë justifikojnë dhe ata. Pra ata justifikojnë performancën e tyre, thonë që pasëm të bërë mirë neve dhe tash ullet pak ai ritmi pa dashje, flas në aspektin e euforisë. Unë mendoj që më mirë të motivojnë skuadrën, sepse nuk është asnjëherë vonë, të paktën me atë çfarë kanë kuptuar, luftëtari është një skuadër e traditës që të respektojë denjësisht kampionatin, edhe nëse supozojmë që mund të bie në kategoria, të paktën të lojtarë që ka t'i promovoj, t'i bëj kontrata të mira,
dhe të nxjerrë benefitin nga këto lojtarë, sepse nuk është turp luash një sezon kategorit parë dhe me këto lojtarë unë ju garantoj që ato ngjiten përsëri sezonin tjetër. Por ama duhet dim të ruajnë të lojtarë edhe t'i mbajnë me kontrata sepse vitet ikin dhe kur mbarojnë kontratat lojtarët të ikin pastaj t'i marrin skuadrat e tjera. Jo t'i promovoj luftëtarit dhe t'i marrin skuadrat e tjera, por luftëtari nëse është zgjuar t'i mbajë të lojtarë që ka, sepse ka shumë lojtarë të mirë, të cilët mund të premtojnë shumë në të ardhmen. Me këtë humbje kaq të thellë shehi të luftëtarit, a mund të themi që janë zbehur tani më shpresat e luftëtarit dhe flamurtarit përqendruar në kategorinë superiore? Pra kanë prerë pak para kohë biletën për të zbritur nga kategoria. Isha i bindur që flamurtari nuk mund të rezistonte, luftëtari nuk mund të rezistonte sot. Për disa arsye. Një nga arsyet është sepse janë djemtëri dhe ndeshje shumë afër. Dhe ndoshta ato me këtë harkun kohor kaq shkurtër nuk është se kanë aq minuta ose aq do të thotë pjekuri për t'i menaxhuar, sepse do të t'i menaxhosh energjitë. Edhe duke pas edhe problematikën e merkatos, besoj se nuk kanë as lojtarë tjerë që t'i fusin në fushë për ndeshjet që janë shumë afër. E dyta është kundërshtari. Tirana do ta merrte shumë seriozisht luftëtarin sepse para ca ditësh luftëtari i bëri dëm Kukësit duke i marrë piket. Pra i kishte këto faktor, i kishte alat kundër, do thoya. Dhe duke parë situatën që kanë, duke parë dhe bllokimin e merkatos, duke parë dhe kundërshtarët që janë shumë të shkëputur, unë mendoj që nuk kanë, nëse deri para 5-6 javës shpresonim dhe duke ditë që kjo merkato ndoshta mund të afrojë lojtarë, tani besoj se ato janë të dala, të dyja skuadrat, por duhet me i dhënë merit që po e respektojnë kampionatin dhe po luajnë denjësisht. Dhe javë pas jave, përveç kësaj të sotme me Tiranën, to po i hapin vështirësi, si luftëtari që i mori pikë Kukësit, por edhe flamurtari këtë javë me Skënderbeun, ka humbur vetëm minutë 90, pra duhet me dhënë merita që po luftojnë, edhe pse janë në buzë grimines. Me 100 problematika si klubet e Superligës. Mirë, dita e shikojmë Skënderbeun të pozicionuar në vendin e 8, shumë afër zonës së ftohtë, po nga ana tjetër ka goxha diferencë me pikë nga luftëtari dhe flamurtari që janë për të zbritur nga kategoria. I qetë që ndodheni në këtë pozicion, tani ju mbetet vetëm që të shikoni përpara. Qetë nga zona e ftohtë aty, po ta shohësh ekipet janë aty me pikë. Vendi 3 që është e uta është 4 pikë. Me 2 fitore, në mendoj jemi lartë. Kampionati këtë vit është shumë i çuditshëm. Nuk e di, ne na ka marrë pikë edhe Gjirokastra. Kemi fituar ndeshjet me Tiranën, me Partizanin, na ka marrë pikë Gjirokastra që edhe flamurtarin në Vlorë. Është një kampionat i çuditshëm, por që Skënderbeu nuk është mësuar të jetë kaq poshtë në renditje, është mësuar gjithmonë të jetë ke pjesa lartë. Mirë, do të ndjekim edhe rastin e vetëm promovior që kemi shkëputur nga takimi mes Tiranës dhe luftëtarit. Është momenti një 11 metërshi i fituar nga Ngo. Është goli i 4 i fitores së Tiranës. Është kontestuar shumë nga miqt ky rast. Xhafa e donte fjalën i pari. Shi? Të të pyesim ty? Për mendimin tim nuk është penalti, sepse portieri shkon tek topi dhe e kap topin. Për mendimin tim nuk është penalti. Dalipi? Këtu e kishe edhe diskutimin e pak më parë, që Tirana nuk ka nevojë për një penalti të tillë. Megjithatë u dha, shpresoj që të jetë një gabim nga ana e arbitrit, por shikoj që nuk është kontestuar fare nga lojtarët e Tiranës, pra e kam pritur në qetësi. Para që mbetet pozitive për Tiranën është që edhe pse Batha kishte shënuar një gol, arriti të kalojë atë egon personale dhe në atë moment kur gjithë lojtarët pretendojnë që të shënojnë 2 apo 3 gola, të uli ritmin e aforizmit dhe e kaloi penalltin një djalë i ri, i cili do ta ketë për veten në skuadër. Pa na shkaluar këtu Osmanin Muçën, i cili është rikthyer në një lidhje të vërtetë edhe në qendër të mbrojtës, jep garanci aty, duke njohur mirë ambientin, edhe kjo është ajo domethënë që mund të ishte një rezultat tjetër, pra mund të përfundonte edhe 3-1 apo pak më i ngushtë. Kështu që megjithatë kjo tani tashmë i përket kaloi edhe kjo ndeshje, do të shikojmë se çfarë do të bëjnë skuadrat në ndeshjet në vazhdim. Mirë.
E mbyllim dhe këtu diskutimin për Tirana luftëtar, do të kalojmë në një tjetër takim i cili është zgjidhur me një super gol, po dhe me shumë polemika dhe shumë akuza. Besoj e dini për cilin nga takimet po flas, atë mes Teutës dhe Bylisit, e cila u zgjidh me një super gol të Lorenzo Vilës, me rezultatin 1-0, dursakët kanë fituar ndaj Ballçit, i cili sigurisht ndërkohë që ndjekim dhe pamje që na ofron regjia, ka qenë një fitore e vuajtur, le themi, për Teutën dhe objektivat e saj, ndërsa ajo çka ka bërë më shumë përshtypje në këtë takim, përveç rezultatit, ka qenë edhe një ndeshje shumë e diskutuar, ku skuadra e Bylis ka akuzuar vërtet shumë fort. Dhe madje ka kërcënuar që do të braktisë dhe garën, ka pasur shumë polemika për shkak të arbitrimit, ja ky është rasti, po e shikojmë në këto momente nga regjia. Shej, fitore e vuajtur dhe shumë e polemizuar edhe nga ana e ballçiotëve. Që ishte fitore e vuajtur, Ja, ky është momenti. Ju a konfirmoj, sepse isha në stadium dhe e pashtë në ndeshjen, Teuta ishte u ndodhë vështirësi, e fillojnë ndeshjen shumë mirë, me i motul ka dhe 3-3, dhe ju përgjigje Bylisit me armën e tyre më të fortë, pra agresiv, dhe e sulmoi lart. E sulmoi lart, e vujnë vështirësi, shënoi dhe i super gol nga Vila, i djaliri që premton shumë, dhe pastaj Bylisi ndryshoi duke nxjerrë Muratajn pas sulmuesit, dhe derisa Arapi doli nga loja, Teuta pastaj doli në vështirësi, sepse Aleksi, që luante para mbrojtjes, që është lojtar shumë i mirë, që din ta nxjerrë topin, din të vrapojë, din të mbyllë hapësirat, din të komportohet mirë në gjithë komponentët e lojës, pra është një lojtar shumë i rëndësishëm, u detyrua të zhvendoste mbrapa. Dhe kjo humbi mes fushë dhe Bylisi kapi mesin e fushës dhe ja bëri shumë të vështirë Teutës. Për sa i përket pjesës dytë pastaj, Teuta me sa pash u vendos mbrapa dhe për ta kapur kundër sulm Bylisin, sepse ka lojtar shumë të shpejt, si lojtar i ri që kishin marrë me numër 9, si Qyrbe dhe Vila, janë lojtar shumë të shpejt dhe ndoshta kishte strategji për ta kapur kundër sulm. 2-3 herë kishte mundësi, por nuk shërbeu siç duhet. Por Bylisi e vuri shumë vështirësi dhe sigurisht kur lojtari del portieri, çdo gjë nuk ka shkuar mirë. Pra Teuta sot u ndihmua nga forma mirë e Frashër, që besoj se i dha pikë skuadrës me 2-3 ndërhyrje shumë decisive, por që ishin fitore shumë e rëndësishme dhe duke parë dhe një ndeshje më përpara Teuta humbi brenda, e kishte të domosdoshme për të qenë aty midis 3 skuadrave të para për të pretenduar, sepse me sa dieni e kam, po investohet shumë. Jo vetëm Tirana ka 100 vjetoren, por ka dhe Teuta këtë vit, dhe ka investuar shumë dhe ka sjellë skuadër shumë lojtarë të cilin ato presin shumë dhe premtojnë shumë. Mirë, ashtu siç e kemi lajmëruar dhe në faqen zyrtare në Instagram të programit ton Sport News Plus Vis Post News 24, do të kemi tani në një lidhje direkte presidentin e skuadrës së Bylisit, zotin Besnik Kapllana. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kënaqësi që të kemi në studion e Sport News Plus për t'ju dhënë dhe ju zë për të gjitha ato akuza dhe polemika, shoqëruar dhe me një deklaratë në faqen zyrtare të klubit të Bylisit, kur keni kërcënuar dhe tërheqjen nga gara. Faleminderit edhe juve për këtë lidhje direkt në studion tuaj. Atëherë, na sqaroni pak të situatën, nëse nuk zbardhet, keni kërcënuar që dhe do të tërhiqeni nga gara. Atëherë mendoj se të gjithë e kanë parë ndeshjen e sotme. Dhe nuk është problemi i penaltis, unë kam ato pretendimet e mia nga fillimi i ndeshjes deri në fund me arbitrin Lavera Alla, që nuk po flasim këtu për një episod apo 2 apo 3, po flasim për një gjykim, jam më se sigurt një gjykim tendencios, e i ardhur me paramendim, dhe nga fillimi i ndeshjes deri në fund ai ka bërë çka ka dash. Po flasim edhe një herë për një penalti apo për një faull të dhënë apo pa, po flasim për një arbitër që ka bërë sikur ka një bilbil edhe ka një bilbil dhe mund të bëjë gjithçka. Harron që ne investojmë, hedhim lek, paguajmë, dhe ai është arbitër atje dhe paguhet nga ne dhe duhet të mbajë ndeshjen si takon për ta mbajtur. Dhe ju them me plot bindje edhe një herë, ka qenë një arbitër me i tendencios, ka bërë gjithçka në fushë. Nuk e di nëse i keni pamjet që të shifni, jo për penaltia, se penaltia nuk s'ka koment, po të shifni të gjitha pamjet nga minuta parë deri nëse i keni ato momente. Një lutëm.
Ja, po indikim, ndërkohë që ju flisni, regjia po na servir edhe me pamjet më pikante të sfidës. Mirë, edhe një pyetje tjetër, jo vetëm në këtë ndeshje keni pasur pretendime, por edhe në rastin e takimit me Tiranën, gjithashtu e keni kontestuar shumë arbitrimin e ndeshjes. Pra u bën 2 ndeshje radhazi, po flasim këtu për një tendencë. Tani, neve nuk e se kemi mbajt një qëndrim, apo kemi dalë kundra arbitrimeve, sepse, okej, 1 raz, 2, 3, ndoshta gabime pa dashje, po tani ku shohim që ndeshjen e kaluar, me ti nuk ka qenë vetëm një ndeshje, po janë plot ndeshje. Ju se me bindet plot, që ndeshje ka filluar që nga ndeshja me Partizanin, që gjithë e keni parë në Tiranë, jo në Ballsh. Ndeshjen që shluhet Partizanin, janë 2 penallti të padhëna. Në ndeshjen e Laçit, kemi bërë në Laç, penallti e padhën, 2 kartona të kuq padhën Laçit. Në ndeshjen me Korç, në Ballsh, e dini shumë mirë se si është bërë ajo ndeshje, ka qenë masakër fare ajo ndeshje. Dhe në ndeshje me Korçën që ne kemi fituar, është penallti e pastër, po thonë që është marrë masa arbitrit. Ndeshje me Vllaznin, pavarësisht se ne pse e kemi fituar, penallti prapë e pastër. Do të them diçka tjetër që të gjitha fitoret tona, apo pikët që kemi marrë, janë të pastra se janë dhe asnjë nuk i ka kontestuar. Kurse për sa i përket çdo humbje që kemi bërë ne apo barazim, është mes polemikave dhe aq me bindje të plot këto që janë të gjitha ndeshjet tona të humbura janë të tëra të kontestuara. Dhe ju them me plot bindje që sot Bylysi do të kishte me llogarinë tonë 13 pikë më shumë. Dhe do t'ju thosh edhe diçka tjetër që ne këtë vit kemi bërë një kampionat fair play, korrekt në të gjitha drejtimet. Nga fillimi i kampionatit deri tani dhe çdo gjë i kemi mbajtur brenda vetes tonë, brenda klubit tonë. Kemi kushtuar shër me federatën, edhe tani jemi në kontakt me federatën dhe nëse deri ditën e njëjtë që të ketë kupa, do duhet ndeshja e kupës, nuk do të merret, do të ketë një mbledhje zyrtare, do të ketë masa apo këto, ju themi seriozisht që do të vazhdojnë 9 ekipe luajnë në këtë garë, nuk do të marrin pjesë në këtë garë, sepse nuk mundet të vazhdojë kështu, sepse momentalisht ne investojmë 100% lek në xhepi, sepse bashkia për këtë vit nuk ka dhënë 0 lek, dhe janë lekët e familjes tonë dhe nuk mund të hedhin lek e familjes tonë, gjaku tonë dhe tallën lavera alla apo dikush tjetër me këto vendime skandaloze që marrin. Mirë, pra ju keni depozituar ankesën dhe gjithashtu jeni në bisedime. Flasim pak dhe për aspektin sportiv. E keni nisur me 2 humbje këtë vit. Ka ndryshuar ndoshta qasja e klubit të Bylisit? Jo, ne nuk kemi 2 humbje, ne kemi 2 pjesën e mbetur të sezonit? Ne mendojnë që na mungojnë 6 pikë të ndeshja. Mirë, të falenderoj shumë për prezencën këtu në studio me lidhje telefonike. Unë uroj që t'ju kemi të ftuar dhe në studio për diskutuar akoma dhe më gjatë për pjesën e mbetur të sezonit. Ju falenderojmë dhe natë e mirë. Falenderoj. Dalipi akuza shumë të rënda vinë nga numër 1 i klubit të Bylisit. Duket që po nxehet shumë shpejt kjo situata. Jemi vetëm në fillim të fazës së 3 të kampionatit. Tani, me drejt, si shpretendon presidenti, domethënë duke referuar edhe ndeshjes së kaluar me Tiranën, që ata kanë pretendimet e tyre, por edhe kjo e sotmja, ai ka të gjithë drejtën që të kërkojë drejtën e tij, por unë mendoj duhet parë mirë tani kjo që arbitrat janë tendencioz apo i bëjnë përgabime, sepse kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar. Pra, kur ai është tendencioz dhe do të prishi garën apo do të anojë nga një skuadër që ti ta mundsoj ta ndihmoj, që të ecë përpara, këtu pastaj është tendencë edhe ai me drejt mund të avancojë pak më parë. Por duhet parë dhe aspekti human, sepse ka dhe arbitrat cilët gabojnë nga paaftësia, do ta themi këtë gjë. Sepse gjithmonë ka vend për përmirësim. Edhe ne që jemi trajnerë nuk është se bëjnë, nuk jemi perfekte puna jonë, edhe ata bëjnë gabime. Por me gjithë drejtën e tij, unë mendoj që të paktën kjo e sotme që ishin ndeshje shumë e luftuar dhe vërtet të mundësh Bylisin merr super vlerat e uta, sepse është një skuadër shumë e vështirë për të mundur. Duke u parë nga gjitha këmbështrimet, është një skuadër agresive, që luan agresive me mbi 100% e saj lojtarët jo vetëm brenda fushës, por edhe jashtë. Por edhe moduli lojës e cilë ata aplikojnë një lojë me agresivitet me pasat shkurtë, të cilët e vënë shumë vështirësi kundërshtarin. Kështu që megjithatë unë më pash që i bëre një pyetje presidentit dhe unë mendoj që ato kanë një skuadër shumë të mirë, edhe pse ai ka pretendime për pikët që është ngrënë haku, kanë një skuadër shumë të mirë që do të vazhdojnë të ecën përpara
Dhe unë them me bindje që një skuadër se si luan Bylisit do të vazhdojë të ecë përpara dhe është pretendenti numër 1 për të kapur Europën. Këtë e them me bindje sepse kanë dhe faktorin fushë shumë të rëndësishëm. Pra, faktori fushë në Bylis është një vend, është një fushë e cila krijon shumë vështirësi për skuadrat që vinë nga rreth. Ndërsa për të utën ishte një fitore me shumë vlera që në këtë moment i duheshin me patjetër 3 pikët. Dhe i arriti qëllimin, kështu që mendoj që ka marrë një 3 pikë të artë kundra një kundërshtari shumë të vështirë për të mundur. Mirë, dëgjojmë edhe palën tjetër, është tani në deklarat Edi Martini. E ndjekim. Ishte shumë e rëndësishme fitimi i 3 pikëve, nuk doshim të rrezikonin për ta vetë. Normalisht rrezikum dhe vujtem shumë sepse Bylis i bani një ndeshje mjaft mirë, megjithatë duke pas parasysh atë trysnim psikologjike që ekipi kishte mas ndeshjes me Laçin, ishte një ndeshje që u duhet më fitu patjetër. Normalisht ka shumë për të rregullu, ka shumë punë për të bërë, por shpresoj që në vazhdim të ecim më mirë. Shej, rasti i Teutës, po bën mirë, një curi të mirë, ndërkohë po vijon të kërkoj përforcime për Merkaton. Sa larg mund të shkojë kjo Teutë në këtë sezon? Teuta është aktive. Merkato, këtë javë ka afruar 2 sulmues dhe një qendërmbrojtës. Dhe duke qenë aktive dhe Merkato, vazhdojnë prapë tentojnë të marrin lojtar, dhe kjo do të thotë që ato kërkojnë shumë. Ndoshta nuk është në ditën e tyre më të mirë, sidomos sot, me Laçin nuk është se Laçi dominoi takimin 100%, por mungonin sulmues kryesor, të dy nuk ishin federuar akoma, tani skuadra besoj se është e plot, kanë pretendime të mëdha për objektiva me sa dieni kanë, ekipin e kanë me cilësi, kanë lojtarë brenda që kanë fituar edhe titull, kanë lojtarë brenda që edhe kontingjent e ekipit kombëtar shpresa, si që në Kallaku dhe Vila, kanë Arape dhe Frashërin që kanë fituar trofe, kanë Aleksin në mesfush, kanë Vilën që ka fituar trofe me Dinamo dhe ish lojtar e ekipit kombëtar, besoj se kanë elementin e duhur për të pretenduar. Se si do të shkojë pastaj, kjo mbetet për tu parë, por që kanë objektiva madhore dhe që presit përmirësohen akoma më shumë, kjo është e qartë, duket dhe nga deklaratat e trajnerit, pavarësisht se skuadra është në stres, dhe në stres është kur humbet skuadra që pretendon shumë, sepse një skuadër që pretendon, po u rradh thotë puna e madhe vjen në ndeshje tjetër, por kur humbin ndeshje e përjetojnë shumë dhe mezi presin që të fitojnë në ndeshjen tjetër. Pra skuadra që besoj se do të jetë aty, rivale shumë e fortë, si që thash për Tirana, kanë dhe ato një test të rëndësishëm këtë javë, dhe besoj se po kalun këtë ndeshje me Tiranën, mos u habizni që të u ta shikoni pas Kukësit. Mirë, do të shkëputemi për një hapësirë të dytë publicitar për të rikthyer sërish në studion tonë. Tani është momenti i ditës dhe do të flasim për skuadrën e Skënderbeut. Vjen fitoria e dytë radhazi për skuadrën e Korçarëve, duke mundur kështu dhe skuadrën e Flamurtarit me rezultatin 1-0. Një fitore e vuajtur që u vendos vetëm në fund të takimit me një gol të Devi Bregut. Shohim kronikën. Skënderbeu bën me zemër tifozët korçar, lë gjithçka pezull përballë Flamurtarit deri në minutat e fundit, ku si gjithnjë është Devi Bregu, ai i cili mendon të zgjidhë hallet e Skënderbeut. Sulmuesi vlonjat shënon sërish një gol Ishi, duke i dhuruar Ilir Dajës një 3 pikësh, po aq të rëndësishëm sa ai përballë Partizanit. Vendasit zbritën në fushë me formacionin më të mirë dhe ndeshja mund të merrte një tjetër rrjedh, më të lehtë, nëse Bruno Dita do të koordinohej më mirë në minutën e 6. Flamurtari e kishte shumë të vështirë të bënte oponent Skënderbeut në këtë transfer. Zbritjet e tyre përpara ishin me pikatore. Gripshi Bregu provua në çdo formë për të shënuar, por në çdo moment nuk ishin të saktë në pasin final. I njëjti skenar edhe në pjesën e dytë. Skënderbeu spostohet në gjysmëfushën e Flamurtarit, por janë dhe të pafatë, si në minutën e 69, ku Krasniqi ndalet nga traversa. Sulmuesi kryesor ishte protagonist në minutat e fundit, duke u shfaqur disa herë vetëm përballë Moçkës. Atëherë kur gjithçka po shkonte drejt fundit, Gripshi depërton deri në fundore, duke shërbyer në qendër për Krasniqin, i cili dërgon topin sërish në travers. Devi
Bregu ndoqi aksionin deri në fund, duke shtyri pa shqetësuar topin në rrjet. Një gol 3 pikësh që zhyt flamurtarin në fundin e klasifikimit. Vlonjatët, ata të stafit drejtues, besojnë ende tek mbijetesa, por shifrat flasin totalisht të kundërtën. 21 pikë diferencë me zonën play-out në vetëm 19 javë kampionat. Dita nga jashtë duket një sezon shumë i çuditshëm për skuadrën e Skënderbeut. Apo është perceptimi gabuar? Jo, është e vërtet, kemi pas shumë oscilacione këtë vit. Mendoj se ndeshjet që kemi më shumë, domethënë ne kemi detyrim për të fituar, jo se çdo ndeshje nuk e kemi detyrim, por ato që jemi më shumë favorizuar futemi në presion. Duke parë që kemi edhe lojtarë të ri në ekip shumë, edhe mendoj se futemi në presion që ta zhbllokojmë rezultatin sa më shpejt, pastaj shkon loja deri aty që me zore e zhbllokojmë edhe minutat e fundit. Këto ndeshje janë të vështira sepse ekipet që janë poshtë, në këtë rast Flamurtari, vinte edhe nëse humbte, ishte ndeshje jashtë dhe nuk është se kishte shumë pritshmëri. Më thënë, maksimumin duhet ta jepnim ne që të fitonim. Shqyqyrë Zotit fituam dhe vazhdojmë, kemi bërë një start 2020-ës perfekt. Është shumë mirë t'jesh edhe kapiteni i Skënderbeut, ë? Është mirë, po është përgjegjësi shumë e madhe. E kuptoj. Duke parë që e kam mbajtur lojtarë shumë të mirë përpara meje, shumë vite përpara, edhe mendoj se është shumë përgjegjësi ta mbash atë shirit. Them se kam bërë maksimumin dhe kam merituar. Ndërkohë, diskutohet mes jush cilat janë objektivat reale të ekipit, sepse për opinionin sportiv, pra është shumë e vështirë që të perceptohet se ku do të shkojë Skënderbeu, se vërtet mund të ketë dëshirën për të shkuar lart, ndërkohë nuk luan dot lart. Domethënë ju si e komentoni të paktën në domat e zhveshjeve nëse na zbulon diçka? E vërtet, ne duam të japim maksimumin për të qenë këtë pjesa lartë e tabelës. Pastaj, nëse marrim pjesë apo jo në Kupat e Europës, ajo është çështje që i takon klubit, është një gjyq për të zgjidhur në qershor, në maj, nuk e di mirë, por do japim maksimumin çdo ndeshje që të jemi këtë pjesa lartë. Ky është objektivi jonë. Ndërkohë, ne na është krijuar dhe një perceptim tjetër që me ekipet e mëdha, ndoshta për të nxjerrë në pa dhe ato cilësitë individuale të gjithë secilit, shkëlqen skuadra e Skënderbeut. Ndërkohë me ato ekipet e vogla nuk është se, më thëmë, po bëhet më shumë si gjë individuale, jo më shumë për grupin, duke qenë se i keni të prera shpresat për të luajtur lart. Jo, të prera nuk i kemi shpresat, por që mendoj është punë për qëndrimi. Më shumë ndeshjet që janë me ekipet që janë lart në renditje, edhe me ato që janë poshtë. Vetëm kjo përqendrimi na ka munguar këto ndeshje, edhe kjo ndeshja me Vlorën nuk është se e marrim lehtë ose e vlerësojmë pak, por që përqendrimi mendoj se është pika e kyçe. 6 pikë të grumbulluar në këto dy takime, përballë Partizanit dhe Flamurtarit. Ç'po ndodh me Skënderbeun? Janë 6 pikë që t'japin oksigjen, se po ta shohësh rënditjen, po të heqë ato pikët ka një ndarje shumë të madhe pastaj me skuadrat të lartë, me vlerë të madhe merr fitore me Partizane, me kampionin në fuqi. Ajo ka vlerë të dyfisht, sepse po rreth kampionit, e fillon vitin me fitore. Kurse për ndeshjen tjetër pastaj megjithëse i morën 3 pikë, por ky është fenomen jo vetëm i Skënderbeut, por gjithë skuadrave tona, që mungon vlerësimi për kundërshtarin dhe motivimi, sepse janë të lidhura bashkë. Kur vlerëson kundërshtarin, motivohesh edhe ti. Kur humb pak vlerësimi për kundërshtarin, kur e shef që është nga fundi, bjen ajo motivimi dhe kjo shfaqet edhe në fushë. Ndoshta lojtarët se kuptojnë, po vetvetiu vjen. Si vjen? Vjen duke mbajtur më shumë se ç'duhet, kurse me kundërshtar shumë të fortë luan shpejt, shkon dy luftime shpejt, kurse me këto neglizhon pak. Dhe sigurisht që të bëhet më vështirë. Duke kaluar edhe minutat, pasi skuadra hyn presion, dhe ndoshta nuk shprehet mirë. Por e rëndësishme është që ka marrë pikët me Flamurtare dhe në fillim kampionatit me zor në ndeshjen në fund fare e ka zgjidh.
për këtë golin e Bregut më shumë u bë qefi për golin sepse ai Krasniqi me atë distancë që i bie shtyllës, ndoshta po të kishte dalë ndeshje barazim, se si mund të ndjente, sepse 2 shtylla. Ai është lojtar shumë i mirë, lojtar shumë premtues, edhe për atë më bë qefi më shumë që Skënderbeu shënoi, ta zhvishte atë nga përgjegjësia, se e thashë pak më parë nga ajo distancë në atë minutë, ndoshta do të ishin vënë gjithë atij, dhe ai nuk është karakter që i mban shumë kur i vënë gjithë, pra shoqë që fitoi që edhe ai të vazhdoi rrugtimin e tij. Skënderbeu skuadra që kam thënë edhe herë tjera ka element shumë cilësor. Në merkato vetëm lojtarët e Skënderbeut përmenden. Ju tha ditën për Tiranën, por me dijenin time dita mund të ketë pas ofertë edhe nga 3-4 skuadra të tjera. Pra janë lojtarë që i gjuhen, lojtarë që janë të vlerësuar. Unë kam thënë në fillim që Skënderbeu nuk është për atë pozicion aty. Sigurisht që besoj se do të ngjitet më lart, sepse elementet lojtarët i ka bërë përforcime edhe në janar duke marrë imamin nga Tirana, i vjen dhe Jashanica, që bëhet skuadër më e plotë dhe më kompetitive. Por do të shohim pastaj si do ta arrijnë ta menaxhojnë dhe të përqendrohen dhe të kenë atë motivimin, sepse kampionati po i vjen fundi, dhe për të ngjitur lart. Shpresa nuk ka humbur akoma, kanë dhe i gjyq për të fituar. Imagjinoni sikur të fitohet gjyqi dhe Skënderbeu mos tjetër në ditë pastaj në Europë, atëherë bëhet edhe më e dhimbshme. Pra skuadra ka për detyrë që t'japë maksimumin për të ngjitur lart, pastaj si do të shkojë, po të paktën mos të ngeli pishman pse nuk luftuan dhe pse nuk bën 100% tonë. Deri në fund. Mirë, folëm për elementet cilësor që ka skuadra e Skënderbeu. Pavarësisht pozicionimit, kemi Skënderbeun që ka vërtet lojtarë si Devi Bregu, Bruno Dita, Gripshi, të cilët janë vërtet lojtarë cilësorë dhe shumë të përfolur në merkato. Për të qenë në një linjë me Gesin, sepse paka shumë i preku, por një gjë është fakt, që sa më lartë të jetë në renditje Skënderbeu, jo vetëm në tabel, por edhe në performancë, aq më shumë rritet vlera e lojtarëve që premton skuadra. Ne kemi thënë në këtë studio, sepse nëse është në nivelet poshtë, vlera e lojtarit nuk është maksimale. Dhe sigurisht që fitimin e Skënderbeut, përveç asaj që pritet një vendim në verë dhe do ishte për të ardhur keq nëse nuk është në vendet e Europës, por më tepër për të rritur vlera e lojtarëve duhet të jenë sa më lart në renditje. Dhe sa për i përket formës jo të mirë, pra flas për ndeshjen kundra Flamurtarit, është e natyrshme, sepse harku kohori 3 ditëve, duke qenë se skuadra konsumoi shumë energji mbi 100% kundër Partizanit, ne e pam, kështu që kjo është një nga arsyet që skuadra e mbushur plot me djemë të ri, të cilët dhanë maksimumi kundër Partizanit, nuk mund të japin dot të njëjtën performancë kundër Flamurtarit. Për te asaj që tha dhe Gesi që është ritmi, sepse lojtari gjithmonë mendon që nga momentin në moment do të vijë rezultati duke bërë një lojë graduale, por sigurisht që këto ndeshje pastaj bëhen më të vështira. Megjithatë, ajo që vlen për të theksuar është që sigurisht që edhe ardhja e Imamit në majtas, por nuk duhet të harrojmë që Dita është një lojtar shumë kompleks sa i përket pozicioneve, sepse nga një mesfëshor që luan të 3 pozicionet e mesit, luan më së miri dhe një lojtar mbrojtës qendre. Dhe që të kesh këto, të bësh një mbrojtës qendre, duhet të kesh parsore një herë ndarja e kohës, as me vonesë, as në nxitim. Kështu që ky e bën shumë mirë te deri dhe rrjedhshëm, pa i bërë reklam, por i ka karakteristika të cilat e ka bërë të mundur që të luajë mirë atë pozicion. Po sigurisht që s'duhet ta harroj se nëse ky nuk mund të bëjë dot gjë vetëm, nëse nuk ka dhe kolegun e tij dhe ka fatin që ka një koleg me shumë eksperiencë si Pollozhani që ka luajtur në kampionate shumë të mira, i cili e ndihmon. Këta të dy shkojnë në sinkron. Por unë do të theksoj që ka dhe një element që përveç Gripshit, Bregut dhe ndonjë tjetër pa harruar, kam parë një lojtar shumë interesant në krahun e djathtë që është Meksi, që shumë pak e thojnë. Është një lojtar shumë i mirë që bën të dyja fazat e mira të lojës. Dhe sigurisht që në merkaton e verës, Skënderbeu ka bërë një bingo, sigurisht që Lidaja i qepër zgjodhi. Dhe sigurisht që kjo është ajo pra sekreti Chelsea trajneri mirë, lojtarë të cilët japin gjithmonë maksimumin në idetë e trajnerit, pa dalë në gjëra vetjake të tyre, pra në modulin e lojës që trajneri aplikon, sigurisht që dhe skuadra do të shkojë përpara. Dhe sa më shumë të shkojë skuadra përpara për ta përmbyllur, aq më shumë rritet vlera e lojtarëve si Dita dhe këto të tjerë që përmendëm, që kur të shkojnë diku tjetër në një klub, edhe klubi përfiton, po edhe lojtari do të vlerësohet më tepër. Mirë, meqense dolëm te trajneri, ndjekim dhe deklaratën e trajnerit të Skënderbeut, Ilir Daja.
Skënderbeu gjithmonë në këto, sidomos në dekadën e fundit, ka pas objektiva maksimale, qoftë në kampionat, qoftë në kupë. Natyrshëm që kam përjetuar brenda një kampionat dhe fitimin e kampionatit dhe fitimin e kupës, kështu që do t'i luftojmë të dyja paralelisht, por t'i marrim gjërat hap mas hapi, sepse kupa nuk të lejon shumë lojra të tilla siç u prezantuam dhe sot, sepse me sistemin eliminimi duhet bësh gjithçka mirë brenda 180 minutave. Ilir Daja mbyll deklaratën e tij me do të luftojmë në të dyja frontet. Shej. I ka realisht mundësit? Kjo është sinkron me këto që thamë ne pak më parë, që i ka cilësitë për tentuar, për të ngjitur lart. Sepse s'mund të kërkosh kur s'ke. Pra, duke pas cilësi brenda, kërkon gjithmonë që ti jesh më lart. Këtu nuk është se ka një përplasje shumë të mëdha ose shumë ndeshje që po toleron kampionatin që të fitosh kupën. Ndeshjet e kupës janë tani edhe relativisht nuk është se ndosh ndonjë short i fortë. Vetëm kaçë pastaj është shorti që përballet me skuadra të forta dhe me sa i pash vetëm Laçi me Bylisin është një përballje shumë e fortë këtë mesjavë për kupë, kurse tjerat janë me skuadra të kategorisë të parë. Pra do të thoya që e ke mundësinë që të menaxhosh forca, sepse nuk ke dyndje ndeshjes, por e thashë pak më parë është në sinkron me ato që thamë ne, ose ne me ato që për të shprehur më saktë, me ato që kërkon trajneri Skënderbeut, dhe ne flasim nga jashtë, ai është nga brenda, i din më mirë, ne flasim nga jashtë dhe japim opinionet tona me çfarë shohim. Por pritshmëritë janë të mëdha dhe këto na jep Skënderbeu. Po mos fiton me Partizanin, pastaj do të flisim ndryshe. Po kur mund kampionët, kur barazon me Kukësin, kur me gjithë fortët tip je i fortë, atëherë kjo do të thotë që realisht ke forca. Mirë, e bëtëm këtu diskutimin për skuadrën e Skënderbeut dhe takimin që pati me flamurtarin. Do të kalojmë në një tjetër takim, takimi tjetër i javës së 19 të Superligës, e ndërmjet Vllaznis dhe Laçit, i luajtur ditën e shtunë në Loro Boriçi, i mbyllur në barazim pa gola me rezultatin 0-0. Regjia na shoqëron me pamjet e sfidës, që gjithashtu ka sjell polemika nga ana e vendasve, që në llogaritë e tyre ju mungon një 11 metrësh. Përveç Moviolës që do ta shohim më pas. Dalipja, ishte ky rezultati i drejtë për atë që dan skuadrat në fushë? Për atë që ka mori Laçi, duke qenë se fusha e Vllaznis është një fushë e vështirë, por që edhe të lë të luash futboll. Pra ka hapësirë, është një fushë komode dhe po ta shikoni edhe nga pamjet, ka një ambient mrekullueshëm për të shprehur lojtarët. Laçi mori atë që donte, pra nuk do të dilte pa rezultat pozitiv. Por unë mendoj që ka qenë një ndeshje e luftuar, përveç 20 minutave të fundit të dominuara nga Vllaznia, edhe në zotërim dhe në raste, por edhe në presion lart. Pra, gjatë gjithë kohës tentoi ta fitonte, po një gjë nuk më pëlqen tek Vllaznia. Pse Vllaznia tenton të luajë 20 minutave të fundit dhe nuk e fillon që nga fillimi i ndeshjes, dhe pastaj gjatë mbarvajtjes lojës mund të ketë luhati edhe në ritëm, po ta fillojë nga fillimi. Sepse ka gjithë potencialin, kur e bën fund, nuk është më lehtë ta bësh në fillim, sepse minutat i ikin në skuadra, pastaj fillon nuk shprehet mos si në fillimet e minutave të para, dhe kjo është ajo besoj që pika kyçe që i mungon Vllaznis, pra të shprehet që në fillim të ndeshjes me maksimumin e energjive. Këtë arriti ta bënte vetëm në minutat e fundit, por edhe me pak fat edhe mund ta fitonte ndeshjen. Gjithsesi, një ndeshje le të themi një pikë e marrë e fituar nga Laçi, që do t'i vlej shumë për vazhdimsinë. Mirë, do të kemi dhe rastin për Moviol të diskutuar. Vllaznia pretendon për një 11 metrësh. E shikojmë në këto momente dhe pamjet që na ofron regjia. E shikojmë edhe një herë. Ja, ku e kemi. Tani ne jemi këtu, ndeshja s'ka as presion. Kemi televizorin përpara që mund ta kthejmë 4-5 herë. Dhe prapë nuk jemi në gjendje që t'japim një opinion 100% saktë. Imagjino gjyqtari aty. Pra ajo është të thoya që ndoshta s'ka pamjen e saktë, dhe ndoshta lojtarët që janë aty mbrapa e pengojnë, por ka shkallë vështirësie shumë të lartë dhe nuk është evidente e madhe. Thash, në televizor jemi shumë komod dhe japim gjykime komode,
por aty në fushë është 100 sekondit dhe është shumë e vështirë. Mirë. E mbyllim dhe këtu diskutimin për takimin ndërmjet Vllaznis dhe Laçit i fundit për javën e 19, ndërkohë jetëm një sy dhe tabelës së klasifikimit dhe diskutimi është tek flamurtari i cili ka diferencë 21 pikë nga zona e play-outit. Në këto 19 javë kampionat ka grumbulluar vetëm 6 pikë dhe përveç presidentit Idrizia, a beson do kush tjetër që flamurtari mund të mbijetoj, Dalipi? Tani, i njëjti diskutim është si për flamurtarin dhe për luftëtarin. Pra, po bën një kampionat me 1100 halle, vështirësisht ekonomike, dhe unë mendoj që të bën një kampionat të vazhdueshëm me dinjitet, siç po e bën deri në këtë moment që po flasim, të respektojnë kampionatin, siç po e bën shumë mirë dhe nuk është ndonjë dramë e madhe nëse bie një sezon. Që të dyja skuadrat kanë organik lojtarë shumë të mirë që të gjiten përsëri sezonin tjetër. Dhe sigurisht që brenda këtyre lojtarëve që kanë mund të bëjnë ndonjë shitje të një skuadre sepse kanë kartonin, posedojnë kartonin lojtarëve. Kështu që këtu do duket tani meritë këtyre administrimit këtyre dy skuadrave që janë në fund tabelës. Çfarë do bëjnë për të ardhmen? Nëse do të bëjnë këtë që mendoj unë që nëse do ta bëjnë, do të bëjnë bingo në kuptimin e mirë të fjalës sepse do të bëjnë një kampionat dinjitos dhe do të gjiten përsëri mas një edicioni edhe në kategorinë e parë. Kështu që është shumë pak, me thënë drejtën, por do të shikojmë se çfarë do të ndodhi në vazhdim. Mirë, do të kemi mundësinë që të shikojmë edhe çfarë na rezervon në kalendar java e 20 e Superligës. Këto janë përballjet që do të luhen në fundjavë, luftëtari përballë Partizanit, flamurtari përballë Kukësit, Tirana pret Teutën, Bylis pret Vllaznin dhe Laçi do të luajë kundër Skënderbeut. Xhafa dhe Dita, me ju e kam. Këto që ju rezervon kalendari janë vërtet shumë të vështira, kalendari vështirë. Nuk ka kalendar të lehtë. Ky kampionat ka treguar që mund të lesh pikë me atë që tha dhe Bruno për Skënderbeu, na ka ndodhur dhe neve, i ka ndodhur Kukësit, i ka ndodhur Partizanit. Mund të marrësh pikë me ekipin e vendit parë dhe lëm pikë me ekipin e vendit fundit. Çdo skuadër do përqendrim maksimal, do vlerësim maksimal. Aq më tepër kur ke Teutën që është vendi i tretë dhe ne ndodhemi në vend dytë dhe është një rivale direkt për Europë, po themi, nuk po flasim ende për titullin. Kështu që çdo ndeshje është e vështirë, nuk ka ndeshje të lehta. Skënderbeu me Laçin. Kemi një ndeshje të vështirë, është fush shumë e ashpër. Laçi vjen nga një barazim, normalisht kërkon fitoren, po edhe ne kërkojmë fitoren si çdo ndeshje, duhet futemi për 3 pikë. Mirë, ne uroj shumë suksese Dita dhe të falenderoj që të kisha në studio, gjithashtu dhe Xhafës i uroj shumë suksese. Faleminderit. Ndërkohë, falenderoj dhe të dy të ftuarit e mi të përhershëm Orges Çejn dhe Klevis Dalipin për të gjithë analizën e detajuar që i bëjnë të gjithë kampionatit dhe Superligës. Unë falenderoj të ftuarit që kanë qenë prezent në studio, gjithashtu dhe ju të dashur miq që na keni ndjekur përmes ekranit të News 24. Bashkë me mua Dalianën, jemi sërish të dielën e ardhshme. Natën e mirë.